Ky është pelegrinazh i përvitshëm në malin e Tomorit. Nga data 20 deri në 25 të muajit gusht, më shumë se 200.000 shqiptar, por edhe të huaj, u hipin makinave duke ndërmarr një udhtim të gjatë. Por çfarë janë këta njerëz? Cili shpirt i gjallë apo dëshire pa përmbajtur i shtyn të lënë pas gjithçka dhe të shpenzojnë kohën në lartësinë përmbi 2400 metra mbi nivelin e detit? Përse ja vlen gjithë ky mund dhe impenjim? Janë të gjithë pelegrinë që rendin këtu, prana bazaliut të Tomorit, për të marrë mirësinë e malit të shenjtë, duke bërë kurbane në emër të vazhdimësisë jetës dhe të shëndetit. Një rendje me përmasa biblike, e mbajtur gjallë për shekuj me radhë dhe e trashëguar brez pas brezi, që ka lidhje me një besim fetar mistik. Është një udhtim në gjurmët e bektashizmit. Sunit besojnë profetin Muhammed, Ebu Bekrin, Imanin dhe Osmanin, të cilat kalifë është shtetëror. Besojnë Kurani, hadithet e profetit, dhe gjithë libret e shenjtë. Po kështu dhe shitet, besojnë Muhammedin, Aliun, Fatimen, Hasanin dhe Sinin, të cilat është familja profetike. Shitet dhe atë pro në dhe grupime, Dega imam mije, e dëndret imam dhe zedi imam i shtatë dhe me drejtim tjetër. Bektashit bëjnë grupin Alevian, të cilët në të grupë bëjnë kare të rekade, Bektashit kare në rekade. Bektashizmi edhe mislimant imi njitë së bashku. Të gjithë në kimi profetin Muhammed o dhejsi i shpirtërorë. Bektashizmi ka lindur rreth 800 vjet më parë në Turqinë Aziatike. Themeluesi i besimit bektashian si tarikat apo urdhër islam ishte Haxhi Bektash Veliu, një humanist dhe filozof mistik, si dhe një misionar që adhuronte përsosmërinë e njerëzit. Fillimisht bektashizmi u përhap në Anadolu, në Iran, në Irak, Siri dhe më pas në të gjithë Ballkanin Kristian, sidomos në trevat shqiptare. Bektashizmi ishte edhe besimi i parapëlqyer i jeniçerëve, trupave më elitare të ushtrisë osmane, mes të cilëve edhe shqiptar, një pjesë të marr peng që shkurishin fëmijë. Me kalimin e kohëve, bektashizmi gjeti një terren të begat për të përhapur në trevat shqip folëse të Ballkanit. Shqiptarët e përqafuan masivisht besimin e ri, i cili, me sa duket, i përshtatej më mirë realitetit historik dhe fetar të tyre. Ishte një besim që përkonte me tolerancën, mirëkuptimin dhe vëllazërinë e shqiptarëve dhe që pozicionoi larg radikalizmit të feve të tjera, shpeshherë të dhunshme dhe të lidhura apo të drejtuara nga politika e kohës. Pra, me sa dukej, shqiptarët nisën të gjenin vetveten pikërisht tek besimi bektashian. Bektashizmi është njohur nga të gjithë studiosit, në radhë parë nga studiues të huaj të këtij besimi, që është një fe e cila qëndron midis besimeve të tjera, midis krishterimit dhe islamit ortodoks, po themi islamit zyrtar. Është një fe e cila ka shërbyer dhe sigur bashkimi, është një fe e cila nuk karakterizohet as pak nga fanatizmi dhe përjashtimi, siç ndodh me ndonjë besim tjetër, dhe ai nuk është e rastishme që pikërisht bektashit pranonin në rritet e tyre, si thua, dhe përfaqësues të besimeve të tjera. Misionari i parë bektashian që shkeli në tokën shqiptare ka qenë Sari Saltiku, i cili u vendos në teqen e malit të Krujës. Teqeja ishte funksionale gjatë epopes luftrave të arbërve në nudheqen e Skënderbeut. Për Habi, edhe pse Skënderbeu ishte me rënjë kristiane, historian dhe jo vetëm, e lidhin luftëtarin legendar edhe me bektashizmin,
Një tjetër shqiptar i madh që listohet si besimtar bektashian ka qenë Ali Pash Tepelena. Bektashianët e tregojnë me gisht jo vetëm për taçin me 12 kulme që mbam në kokë, një simbolik që identifikon 12 imamët, shenjtorët bektashi, por edhe për shërbimet të ndryshme që i ka bërë besimit të vet. Gjithsesi, figurat më të shquara të besimit bektashian do të mbeten vëllezërit Frashëri, Naimi, Samiu dhe Abdyli. Në Shqipëri tjetër lloj bektashizmi, sepse Naim Frashëri është ai, si ta themi, ai është edhe si si një ndër këngëtarët e bektashizmës, edhe i rregulloresës së bektashinjve, edhe i moralit të bektashinjve. Uri e bëri një bektashizm shqiptar, megjithse ai nuk ka, se është një lloj në të gjitha vendet ku ka bektashinj, por Naimi i dha një anë tjetër, anën patriotike të bektashinjve. Personalitetet të rritit bektashian i kemi parë gjithmonë në ballë televizive të popullit shqiptar për liri, për pavarësi. Dua të kujtoj për shembull rolin e teqeve të tilla, siç është ajo Frashërit që ku krijua dhe një degë lidhjes shqiptare të Prizrenit. Bektashizmi ka shumë figura të cilët i kanë dhënë kombi shqiptar. Pranë kemi bustin e Naimit, i cili ka qenë në kryqëzarë botërore, në kohën e Salinës së Dedit kanë ardhur estrat e tij, dhe ka qenë mendja atje ku është Odeoni sot, atje ka qenë edhe varë, kemi fotografi, kemi edhe ceremoninë që është bërë në atë kohë. Po, me kalimin e kohës dhe sistemi komunist që u zhduk këtu, ata e morën për vete. Tipari dalluesi i bektashinjve shqiptar është pozicionimi që ata historikisht kanë marrë përballë interesit për fatet e atdheut të tyre. Kjo sepse bektashinjt shqiptar, ka studiues apo historian të ndryshëm, identifikohen njëkohësisht edhe si patriot që përpara gjithçkaje kanë vënë dashurinë për atdheun. Rriti bektashian në Shqipëri u zhvillua si një bektashizëm sui generis, i veçantë. Nuk ka fort gjërat përbashkëta midis bektashianëve shqiptar dhe atyre të themi në vendet e tjera. Bektashizmi dhe bektashianët në Shqipëri u tretën, u shkrin me lëvizjen kombëtare dhe kanë qenë në ballë të lëvizjeve tona kombëtare. Dhe kjo është arsyeja që shumë studiues të huaj e identifikojnë lëvizjen kombëtare shqiptare pikërisht me bektashizmin. Në vitin 1925, në kuadër të shpalljes Turqisë shtet laik, Mustafa Kemal Atatürk e vuri në vështirësi qendrën botërore bektashiane. Në vitet pasuese, me urdhra qeveritar, teqet bektashiane u mbyllën. Në Haxhi Bektash të Turqisë, apo në krye të bektashizmit botëror, në këtë kohë ishte një shqiptar, kryegjysh Sali Njazi Dede, me origjinë nga Kolonja. Duke tentuar për të gjetur një zgjidhje, kryegjyshi Sali Njazi Dede mori kontakte me kryeministrin shqiptar Ahmet Zogu përmes përfaqësuesit diplomatik në Stamboll. Duke dëshmuar një akt patriotik, Ahmet Zogu ra dakord për sjelljen e selisë së kryegjyshatës botërore bektashiane në Tiranë. Kryegjyshata u vendos në Tiranë më 10 janar të vitit 1929. Dokumentet zyrtare provojnë se mbreti shqiptarve Ahmet Zogu kishtë aprovuar dhënjën e një ndihme prej 1.000 frangash ari për ndërtimin e selisë shenjt. Kjo është ndërtesa që ka ndërtuar kryegjyshi botëror Sali Njazi Dede, i cili sot dhe kryegjyshatë botërore, kjo është godinë e parë, ndërtuar në më italian, e ingjiniera, që punoshin shqiptarët, kuptohet, me gjithë mundin e ndjerës dhe tia, arritë të akënit e këtë godinë, po përfundimisht nuk e mbaroj dotë. Kështu që ja la porosi Ali Reza Dedet, ku e mori një ditë vetë dhe e tregoi çfarë kishte ndërmend ai për këtë godinë. Duke filluar nga holli, nga dy dhomat e pritjes, nga mbenza ka qenë poshtë, kuzhina, edhe dhomat e fjetës kryegjyshit dhe dervishe që shoqëronin atë.
Vitet e pushtimit fashist dhe lufta nacionale për çlirim do të sillnin një varg ngjarjesh të hidhura për besimin bektashian ndër shqiptarët. Shpjeguar më ulësisht, bektashianët e paguan shtrenjt nacionalizmin e tyre. Kryegjyshi botëror Salinja Zvedej në 1921, ai era hero për Komin se nuk pranoi pushtimin e Shqipërisë nga Italia fashiste. Jagamoni i tha, si e ndjeni ju shqiptarët vetë me që kemi pushtuar ne italianët? Si do të pushtoni, si do të kuptoni, do të, domethënë, si do ta ndjeni ju veten sikur të pushtoshim ne? Ata kuptohet dhe ai bëri masakër duke shfrytzuar konfliktin që kishte Salinja Zvedej me kufitarët tu, edhe e vran. Pas çlirimit të vendit, sërish bektashizmi do të goditej rënd. Në vitin 1947, kryegjyshi botëror Dede Abazi do të zbraste armën mbi dy baballar komunist, Baba Faja Martaneshin dhe Baba Fejzon, të cilët i kërkuan të reformonte urdhrin bektashian, duke lejuar martesat e klerikëve. Kryegjyshi i fundit bektashian gjatë kohës së komunizmit ishte Dede Ahmeti, i cili veç të tjerave do të kujtohet për vendimin që mori për të shkruar dhe paraqitur gjithçka në gjuhën shqipe. Në vitin 1968, në kuadër të ndërtimit të të vetmit shtet ateist në botë, komunistët mbyllën dhe shkatëruan edhe të gjitha objektet fetare bektashiane. Histeria e induktuar në popull gërmoi edhe varret e njerëzve të shenjtë dhe hodhi tej arkivolet me eshtrat e tyre. Gjithsesi, pati një vend ku bektashizmi mbjetoi. Mbjetoi në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në mendjen dhe zemrën e Baba Recepit. Kur u mbyll feja në Shqipëri dhe u persekutua, Baba Recepi ai krijoi në Detroit, në Amerikë, në Demokracinë e Amerikës, të qenë bektashiane e para të qenë bektashiane në Amerikë. Por ajo që i dha më tepër puls dhe ndihmoi, pati dhe ndihmën e Fanolit të madh, i cili në shumë raste ai vizitonte të qenë bektashiane. Kështu që bashkëtetarët në Amerikë aty u inkurajuan kur pan Fanolin që ky që Baba Recepi ishte me të vërtet një personalitet dhe një adetar, fetar dhe jo tradhtar, e kështu që u krijua të qeja Baba Recepit në Amerikë. Dhe aty njerëzit vinë dhe falen dhe i lutën Zotit, por ajo më interesante që ju them, është sepse aty jo vetëm bektashian që vinë dhe falen, po vinë dhe fete tjera katolikë, ortodoks e tjera. Prandaj, feja e jonë është feja ade fe dhe kom. Pas lejimit të besimit, në vitin 1990, Baba Reshat Bardhi, që kishte marrë bekimin e kryegjyshit Dede Ahmeti, u bë apostulli i pari i këtij besimi. Ai arriti të ringjallte bektashizmin, duke ringritur nga gërmadhat edhe të gjitha objektet bektashiane të kultit. Për habi, në fillimet e veta, konsolidimin e bektashizmit shqiptar e ka bekuar duke ofruar ndihmën e saj konkrete edhe shqiptarja e shenjtë Nën Tereza. Rastësisht vjen Nën Tereza sa aty ishte Azil Pleq dhe tham, ky objekt nuk mund t'i kryjë detyrat e faljes, po së marë gjithë. Qëfar kërkoni nga u? Qovë se ke mundësit, në një mosh, ta marim këtë objekt. Ajo, e mori këtë fjalë, shkoj në pushtetin, ku shkoj atje ma tanë, ku shkoj atje, edhe në i ktheu kryqyshatën botërore, ashtu si që i këshim pasur në kohët të hershme, që sot bënë ceremonit fetare. Edhe një gjëtë duhet ju them, për ta parë dhe për ta shikuar se si Nën Tereza ka kontribuar, ne me rasin e inaugurimit të kryqyshatës botërore e kemi thirrur edhe kemi bo fotot të tilla që neve e kemi për nder që Nën Terezën ta kemi këtu.
Me urtësinë e një shenjtori, Babareshat Bardhi mblodhi sërish besimtarët bektashian në faltoret e Zotit. Jemi gjithashtu i gëzuar kur shoh shpatë të marit të të borit të mushëm dhe besimtarët bektashian të besojsh në Zot është të dushë vladën, lanë, botën, prindin edhe fëmijë të besojsh në Zot është të du shokun që kënë nga dhe adheun e dashëri i ka mbajtu gjallë në shegu rrasën tonë shqiptarë. Kryegjyshi Babareshat Bardhi mbylli sytë më 2 prill të vitit 2011. Pas ti, si pas regulave, Këshilli i Lartë Gjyqnor zgjodhi në krye të Kryegjyshatës Botërore Haxhi Baba Edmond Brahimajn, zëvendësin e parë të Babareshatit, pasardhës të një familjeje tradicionale bektashiane. Po le të futemi pak më në brendësi të besimit bektashian dhe mistikës që ai mbledh pas vetes. Kur linda unë, më tregonin që erdhi babai, Baba Ahmeti u bë një darkë e madhe dhe kur u shtrua darka, si shtregojnë, u tha Baba Ahmeti të mbledhur miqve në atë darkë, kur ka lindur djali në darkë, natën apo në mëngjes. Në mëngjes tha i matë dhe nena, i matë ishte Rizaj dhe nena ati gje, e po do t'ja ve me emri në dritrotha, se ka lindur afër në mëngjes, afër ditës. Prandaj i tha nenës, dil në dritare dhe thirë, me zëtë lartë dritrotha. Bektashin ka një faltore mistike që quhet Meidan. Aty falen vetëm antarët e urdhrit bektashian, të cilët quhen Myhyp. Seancat e faljeve është ndaluar ti filmosh, por gjithsesi Baba Edmondi na mundsoi hyrjen në brendësi të Meidanit. Tash sigurisht është një faltore bektashiane që quhet Meidan, do të thotë sheshi i hapët. Pra këtu njeri lufton me vetën, duke hequr huqet, ligat dhe për të bërë njeri i përsosur, si që në do dhe Perëndia, tu falje jo në sekret, nuk lejo të hy, përvec ata që janë bektashi, po bëjmë dhe faljen drejtim kibles, si që bëjnë gjithë muslimanët. Në Meidan, të bëm përshtypje flamuri bektashianve që në këtë version, është në ngjyrë të kuqe dhe i qendisur me gërma që përbëjnë fjalë të gjuhës shqipe. Besimtarët falen të gjunjëzuar mbi lëkurët e qingjave që janë bërë kurban. Ndërsa në të dyja anët janë vendosur imitime të armëve të vjetra, të përdorura dikur të bektashian në betejën e Qerbelas. Besimtarët bektashian respektojnë të gjitha ritualet islame, siç është agjerimi apo mbajtja e Ramazanit. Kjo është puri i bashkimit, pra kjo mramë këtu, kjo darkë e iftarit i bëhet, bëhet për madhërinë e tij të Zotit, për Kur'anin që ka zbritur këtë muaj të Ramazanit, ta shijojë të gjithë një paqe, një vëllazërim të gjithë njerëzimit. Amin. Por, besimtarët bektashian organizojnë edhe dy ceremoni krejt të veçanta. Ashuria është një ceremoni bektashiane për nder të luftëtarve të Qerbelas. Gjatë luftës midis Imam Hysenit me Jezitin, të birin e Mavijes, luftëtarët bektashin mbijetuan me të vetmin ushqim, ashuren, të gatitur nga mbetjet ushqimore si gruri, soja apo fasulet.
Ceremonia tjetër që identifikon besimtarët Bektashinj është Sultan Nevruzi. Mirëse vjen, Nevruzi Sultan, merhaba, merhaba, Nevruzi Sultan, dhe ujnë camët e për me buje feston. Festa zhvillohet më 22 mars, që përkon edhe me ditëlindjen e Imam Aliut dhe njëkohësisht edhe me fillimin e pranverës. Por një informacion më të plot për këtë fest, e ta dëgjojmë përmes prezantimit që i ka bërë asaj Ferdinand Samardzhiu, gazetari mirë njohur i besimeve fetare. Drejt për drejt, nga faltoria e besimtare musliman Bektashian, këtu pranë selisë kryqëzatë botërë Bektashian në kryqytet, ju përshëndesin dhe jurojmë. Gëzuar ditën e madhe të Sultan Nevruzit. Gëzuar ditën e madhe të lindjes së shejtorit të madh të botës, Imam Aliut. Sot është fest. Është fest e qindra miliona njerëz në gjithë rrugën tokësore. Kremtohet sot kjo fest në 31 shtete të vendeve të ndryshme, ku jetojnë dhe besojnë besimin Bektashian. Tashmë, ceremonitë e Bektashinjve organizohen në faltoren e tyre të madhe. Është një objekt madhështor, i projektuar dhe qëndisur nga duar mjeshtrash, që mbart në trup të gjitha simbolikat e besimit Bektashian. Kjo ndërtesë e re, në fakt e kanë quajtur Odeon, po të përkthejmë fjallën Odeon, dhe thotë shesh i fjallës lirë. Këtë shërbej edhe për faltore, edhe për kongrese, edhe për zyra, edhe për arshiv, për bibliotek, për gjithçka, ku Bektashizmi të shfaqi atë diturinë e vetë për të dhënë njerëzve, për të dhënë forcë edhe energji pozitive njerëzve për të përballuar vështirësitë e kësaj bote. Kryegjyshi i ri, Edmond Brahimaj, bashkë me nismën e regjistrimit të gjithë besimtarve Bektashian, planet për hapjen e një universiteti dhe ndërtimin e infrastrukturave sociale, synim parsor të punës, dëshmon se ka njohjen e kryegjyshatës si seli udhëheqëse nga përfaqësuesit zyrtar të 31 vendeve të botës që kanë besimtar Bektashian. Një rrugë që ai e konsideron të hapur, për shkak se tashmë kryegjyshata botërore është njohur edhe nga shteti shqiptar. Për këto qëllime, kohët e fundit janë organizuar edhe vizitash të klerikëve më të lartë Bektashi në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku ka një komunitet të konsiderueshëm Bektashi. Por edhe në Rumani, ku të qetë Bektashiane, ngjajnë si dy pika ujë me ato shqiptare, si edhe në Gjermani e Gjetk, ku askujt nuk do t'i besohej prania e të qeve Bektashiane. Dhe nëse një ditë kjo njohje do të arrihet, atër shqiptarët kanë për të ndjerë krenar për Odeonin Bektashian, po aq sa italianët kur gjenden në sheshin San Pietro të Vatikanit, apo arabët në qendër të Mekës.